Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Puthja shumë pritur nga Luizi dhe Kiara ndodhi më në fund në shtëpinë e Big Brother VIP. Pak minuta më parë, banorët kanë organizuar një dasëm të supozuar, ku natyrisht dhëndri dhe nusja janë përzgjedhur Luizi dhe Kiara. Banorët e tjerë u vënë në rol dhe u përgatit ambienti për dasëm, gjithashtu i ftuar ishte këngëtari preferuar i Luizit, Altin Shira. Pasi dhan fjalën njëri tjetrit se do të qëndrojnë së bashku derisa vdekja t'i ndaj, çifti shkëmbyen dhe puthjen e parë në buzë që u prit me shumë mbrohërima dhe duartrokitje nga banorët e tjerë. Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit.